Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se vini në Odeonin Festiv për 2013 këtu në Radio Televizionin 21. Përshëndetje! Natën ta bëjmë ditë e terrin ta bëjmë dritë. Urime kudo që t'jeni miqtë e mi të dashur, gëzuar 2013! Urime, na e mbis pak se kesh në zonë, qikon me nëzirë. Urime, shikus dhe të rishikus të ndëruar. Urime, na e mse së të këmpo dhe më të thashtarë e live shtu. Edhe Gogja na ka pas marë mali për ty, e? Po, shumë. Boj, mës pas marë ty, mirin, po, garantë. Besoj që... E ka marë mëllës më ka onë një dhëratë, më të apru ty, ta japë maskenës. Faleminderit, po. Këto gjo. Jo, t'ja urojmë shqiptarë vitin e ri. Ne ja uruam. Edhe unë urime, juve qeni në salë këtu. Edhe... Edhe urime që pështum tonë pe i këti kiameti që këtu na mytë me 21 djetorë. Deri me 21 djetorë e kishim për para ditën e kiametit. Po, tani na kam vetë mrapa, s'kemi punë me të. Unë e Naimi se kem pas problem për ditë kiametit, edhe nëse vjenë, s'ka lidhje vjenë, shkojmë, mos qashtu shkru, po në dhëmë kemi rria se hala re, pa i mund 17 vjetë. Ati në të ishim... Dere sa jemi të kiameti, Naim, po? Në kretë botën që akullun shumë zona se do të vijë kiameti kështu, do të vijë ashtu, do të vijë me ujë, do të vijë me zjarë, do të vijë kështu. Mendimi ishte që kiameti do të vijë me 3 ditë terë. Por, të ne në Kosovë, thamë, nuk ka terë, nuk ka shansë me pas terë, se shqiptarët jamajnë një një tjetëri qirin. Jo! Po? Jo! Ani pse? Sepse gjdo njeri e ka angjullin e vetë mbrojtës, kështu që se cilin nga ne kemi angjullin i cilin në mbronë, s'ka nevoj me pas qirin. Që, Miri, unë të tregoj ty një punën e angjullin. Unë është e vërtet që është ka një angjull. Unë shumë e vërtet. Unë e këm pas një angjull ti me ndej par dje. Po, edhe nuk e kam mo. Ku pisha cigare dhe ke mos pi cigare se e mytë vetën, adin. Dhe është me kalu rrugën se ke mos e kalu rrugën se e mytë vetën. Jo. Dhe është me hi mu lanë deti dhe ke mos tjenë se mytësh. Angjulli. Angjulli, po. Ku lip angjullin s'ka, ku pe gjej një i vogël që ka thash hajde kam, hajde trak. Mos më thuj që e mytë. Ting, thash ku je kam ti, ku ju martu bret, marrëm zoti, ja. Urime, Naim! Urime e gëzuar të gjithëve nga kjo skene mrekullueshme. Sigurisht në këtë furviti bëjmë bilancet në segmentet të ndryshme. Kemi pas suksese, kemi pas edhe dështime. Kemi pas gëzime, por edhe hidhrime. Mbi të gjitha, nuk ka më bukur dhe nuk ka më mërënsi se sa që jemi gjallë shëndosh, që jemi autor dhe kreator, protagonist të kësaj bote. Zoti e bekof njeriun, gëzuar 2013! Për festat e vitit të ri, të gjithë kanë më shumë dëshirë, më shumë këngë, humor, që do t'i keni në këtë skenë të mrekullueshme, në këtë mbrëmje të bukur, andaj edhe ne do t'ja japim fjalën këngës. Zonë e zotri, vëllëzër e motra, motra dhe vëllëzër, ku do që jeni, gëzuar edhe njëherë për këtë mbrëmje të bukur, dhe leta fillojmë me motrat. Motrat Mustafa! Safet, mirë se erdhët, mirë mrama Sahide, mirë se erdhët, urime, gëzuar, vitiri, 2013. Do t'ju pyesja më njëherë, qëfar i thoni ju dhe qëfar ju thot viti kaluar ju të dyjave si artistet të mëdha të skenës shqiptare? Përka ona profesionale, një vit shumë i suksesshëm, përka ona emocionale, një vit shumë i dhimbshëm, kështu që shpresoj që gjithë shqiptarët kudo që janë dhimbjen të lënë pas e viti 2013 ju sjell vetë shëndet, paqe e lumturi. Një faleminderit shumë, një thënie shumë e bukur. Dhimbjen ta lëm pas dhe do ta mundim me këngë e me humor dhe me optimizmin për ardhmërinë. Faleminderit Naim, na jemi shumë të nderuar në emisionin tuaj, sidomos në Odeon. Është kënaqësi me vërtet shumë e madhe. Një përshëndetje shumë të veçantë kisha dashur në emrat të dy motrave. Do t'i bëjmë për Donikën edhe Elsën që janë këtu vajzat e safetës.
Ja ku i kemi Donikën dhe Elzen, një përshëndetje shumë e përzemërt. Ne më falë se ne gabim këtu diçka e njeva pare për teje. A vlodhë? Urdhëro, urdhëro, qa po tonë? Këtu zonë jo më falë se nuk pjo një, po a vlodhë? Edhe një herë, po. Po, ko në kje iftu? Motrat Mustafa. Ku jem bëta Mustafa? Legendat e skenës shqiptare. Ur në? Legendat e skenës shqiptare. Momër ne, momër ne mëse morë, momër se ki po të vjetë, momër burë mëse rajkit po u bëllë, mo, mo vlovi jem, mo. Mo burë, mo, mo se mo. Po që pa mëta Mustafa këtu jenë turk, falë cikiti mëta Mustafa. Mo eronia, mo. Edhe unë e bashkë me tu, he? Mo të lutëm, mo të lutëm. Momër se, zotë jështë i malë, duran një herë, dyje, trije, dikur, ta then mirin, cëpa, cëpa, ta bon, mo. Si që? Me që hynë në skenë thuj qëfar kje për të fanë se ne do të këndojmë, ne do të bëjmë program për vitin e rinë. Në imploim për na t'i bi Motrat Mustafa original. Qka ka jep unë dalë që tesë me ushtetit nuk e kanë kënu këtu. Se këtu janë të mushtishtit. Po? Po pra. Kush e ka këndu? Motrat original Mustafa Gjermone. Motrat Mustafa në skenë! Në imë që tu jenë Motrat Mustafa, të ndërrua shikus dhe të li shikus, jemi me Motrat Mustafa live, që? Sa fete? Që sa vitën s'kinë? Mati. Sa fete, cila kong që ju këne këndu mësë shpeshtit që këndërmen të këndër shprapë? Deshta me cikë që jënë bëshë shumë këngëtore tash. Ushtë të vërtit. Kur kemi kënu na, do këngëtore që sëtë kënojnë, asë me fullë s'ka ndihë. Kongë ndalë në qytet. Më falë, e ti, që po fletë kështu? Zonin e dytë, si jatim. A, zonin e dytë, shumë mirë. Shumë mirë. Po, sa fete? Konga dalë në qytet. Konga dalë në qytet. E kemi pas bo këty në herë më ati. Se dalë shumë me bo pazor. Po. Edhe kënaj shumë kongën edhe shëtit shumë ka pakë. Sahida e lodhë? Pa jes pa bojmë sana, veç që është me këmë këmë. Të kje zajfë, shkrum të kje. A? Shkrum të kje zajfë. Pa më hangë shpirë të në kje unë e në dytë, në të ja për tjelë pëndzijet në atë të mëzime të. Ja, ki... Ki e ki edhe pak, ekipi burë, se ki burë në shtirë pak. Qa shtirë valohi, për tashne se mësë qelmi, se në e okay. Në artistët në voja. Cilat motra si pas juve janë motrat më më zënë këtë vend? Për ma me zoa dhe me trep jena na, motrat original që jena ta mërë në Made in Germania, e një kurë që nuk e lëshënujin, e tash ma thurë të dërë të li farë motra, shmotra si e motra kësi edhe motra të mëzijë. Po, ata e më vlazën, në falë. Pa shfarë vlazën, për të shatirata si dresh, për shfarë vlazën. Sa fete? A për atë rëkom pak për këtë vajzën, se nuk për njohëmi. Na jemi tetë motra din gjithë. Mashallah. Tetë motra din gjithë. Nona gjithë mund ka pos qef mi pos nonë. No, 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 no. Po kushtet pa kushtira edhe nona i boni vjetë, mos mojke. Vjetë, vjetë. E kemi morë këto të zoke, kemi qik tezës. Shumë mirë. E për vitri dhe mja bo nonës i sërpriz. Shumë mirë. Atëhere, për knatësinë e juaj dhe tonën, Motrat Mustafa dalë në qytet me ushtetit. Dalë në qytet une me ushtetit, o pati s'kaloj kjo dit, me shkoj me ndjallit të reqoj, por me shkru nuk bozoj. Me shkoj me ndjali të rëqoj,
por me shkru nuk guxoj. Motat Mustafa për festën e vitit ri, një këngë pak më ritmike ju kishim lutur. Faleminderit. Faleminderit. Motat. Para deres na ka i dikushe, para deres na ka i dikushe, dile ishte sa sa arna i kushe, dile ishte sa sa arna i kushe, para deres pas ka në dolë tërshia, para dire s'as ka në dole qërshia. Dile ishni oj motrat e mia, dile hani oj motrat e mia. Qika te qiz kujna nuk i dojna, qika te qiz kujna nuk i dojna. Kem zanot na ka pak i munojna, kem zanot na ka pak i munojna. Opo Ganga style. Opo Ganga style. Hey sexy lady. Papa, natën e mirë, natën e mirë, edhe ty et mos me qenë këtu, banë edhe ju. Na gjoni këtu 5000 euro kem dorësëm. Mirë pafshim. Hajde natën e mirë. Faleminderit. Ne ndorë trokitje tuaja, letja themi me këngë dhe për këngë në këtë natë festive, motrat Mustafa.